sot kemi vendosur të trajtojmë një temë mjaft interesante. Do bëjmë krahasimin e mënyrës së jetesës të disa viteve më parë dhe mënyrën e jetesës në ditët e sotme. A i mbajnë mend shqiptarët telefonat e asaj kohe, kasetat me shirit, aparatet fotografik ku fotot ishin të printuara? I pyesim bashk, na ndiqni. Do më tregosh pak herën e fundit që ke bërë një foto të printuar? Asnjëherë. S'ke bërë asnjëherë? Po letra për shembull ke dërguar? Kujt i dërgoj? Po ti unë natë kohë kur ke qenë i ri. Ja, me. Në të dashurën e kështu. S'ke dërguar asnjëherë? Hiç fare, hiç fare. Si mamën, po ato telefoni që ka qenë më vonë. Po punonje me çopën në bujësi, si kam punuar unë, s'të shkonte mendja për dashni. Faleminderit. Hera e fundit që ke bërë një foto të printuar? Se di të maj më në ka shumë ka. Nuk kam bërë kur. Ta shë s'ka më foto printume. S'ke bërë kur? Kam bërë pra shumë vitesh. Po letra ke dërgu për shumë? Para shumë vitesh? Barë të shqe letra. Letra që të qonim që me njëmi tjetre. Si mbajme se kam vite dhe jashtë, nuk jam këtej fare. Po kasetat me shirit jo? Ato i mbajme. Mba mend ato kasetat me shirit? Nuk krije të këtë se kom idejnë se qa bahen. Për qa bahet fjallë. Mba mend ato kasetat me shirit? Që kanë gjenë të kaseta kështu. Po letër ke dërguar në jërë? Shumë, edhe është gjeja ma e bukur që egzistat. Sa ki që se elektronika është për mu. Po fotot printuar ke bërë? Eshtë shumë tash asni. Ose maj mend nëna. Po letra ke dërguar në atë ko? Letra, qa letra është dërgëshë? Po letra, ku di unë vlajt apo... A, vlajt e motrave pa u kam dërgu. Keni dërguar, po cila ko është me bukura? Jo, apo kjo ku jetojmë sot që jam në telefon të gjitha? A, të shti është ko maj bukur. Maj bukur është të të? Po, vetëm harmonia në mungon. As maj me në fare. Po letra ke dërguar? Në atë ko i kam dërguar shmi dhe kur ishë në shkollë. Tre lape kam. Tre mi. Katër nuk i bajdot. Jo, tre dua dhe u. Një garantie jetë. Para të ndihës? Para. Një, e dyta, shkollimi pa lek. Dy, spitalja pa lek. Tre, s'di ti tjetër. Jo, më duat të bëj krahasimin e këtyre gjërave të bukura. Pa, pra të shi, kjo e bukur është e para në jetës. Jo, ajo, e bukur jam dakord me ty. Kjo e jetës në vështirësi për shëndetin, 12 euro bëj një koronarë. I kjo si ke? Si ke vdisë? Po kam bë. Po era e fundit sa koka? Një muaj. S'mu kujtohet. Po letra keni dërguar për shembull nga toj, keni dërguar letra njëri tjetrit? Jo, në asnjë mënyrë se jemi takuar dhe jemi martuar. Direkt, keni çuar letra fare. Direkt. Pa ato telefonat, i mbani mend ato telefonat e vjetër që nuk kishte as internet, vetëm folje. Alo, alo. Po, ato i mbaj mend sepse patjetër ishte kohë. Aq ka, 20, 25 vjet ka që ashtu. Po, do të thonë vetëm diçka, ka qenë më e bukur ajo kohë apo është më e bukur kjo kohë? Po normal, kjo kohë është më e bukur. Koha ka evoluar kohën. Koha më e bukur është sot, ku ka pas komunizëm, ka varfëri edhe do të ketë. Po, nuk po flas te varfëria, po flas te pjesa e emocionit me një tjetër. Harmonia ka qenë ndrysh, ka qenë populli më i mbledhur me më ashtu, sot janë shpërndarë. Letrat e ndonjëri? Me njeriu të afërt, me njeriu të dashur. Çfarë letrat? Ka marr malli, ku diu nga këto letra që çosh në ato. Flasim telefon. Letrat pas 4 ditësh, 5 ditësh. Flasim telefon, kështu, për ata që na merr malli ashtu. Për një foto të printuar. S'të mbaj mend. Po letra ke dërguar në një herë? Letra? Ja, ato që kanë qenë ato. Ja, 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 po si me ajë brez në e ja. Po para 20 viteve, për shumë, si flisje me qunin ti? Në përmjet letrëve, apo me telefonat, me ato telefonat e vjetë? A, qëfar lodhje, qëfar sakrifici, qëfar stresi. S'kisha as telefona. Vjen nga, se jemi nga Klosine. Vjen nga Klosi, këtu në Tiranë, ke kunata ime që e kishe nga Tirana, ajo vetëm ajo kishe telefon, edhe një sakrific e jash zakon që për një zërë në qonit që kishe disa vite në Greqi, 3-4 vite, të pasaj iku në Angli ka 20 vite dhe ka ndërtuar familjen e jetën gjithë shka. Para 2-3 javësh. Para 2-3 javësh, sa bukur. E për na duhej një këtë e tjelë. Po, letra keni dërguar? Jo. Keni dërguar në po, s'maj mënda 30-20 vitë, s'kam kjo në tipi letrave. E-mailet me këto gjurat edhe zërëse.
Ke bërë dhe letra. Do të thonë me e-mail e keni komunikuar dhe në atë kohë. Po, ato kasetat këshu me shirit i mbani mund? I kemi në shpi dhe i mbani. Por në është blokuar njëri në kasetat. Po mirë, tani vetëm thoni diçka, ka qenë më e bukur ajo kohë apo është më e bukur kohë sot? Për lidhjen me njëri tjetrin, atëre tash i komunikon me telefona, po atëre ishin shumë të bukura telegramat. Unë për shembull, unë ruaj telegramet që më kanë uruar kur kam lindur fëmijët e mi, që më dërgonin nga gjithë rrethet. Ku i kisha të afërmit, më dërgonin telegrame. Para viteve 90 ka pas një siguri të jashtëzakonshme. Ku nga ana shoqërore? Edhe nga ana shoqërore jo më pak. Kanë qenë njerëzit më të dashur. Më human. Më human. I mba mend ato letrat, ke dërguar letrat ti? Jo. Po telegrame? As telegrame s'kam dërguar. S'kam dërguar fare. Po foto kështu me ato aparatet e vjetër. Jo. Asnjë nga ato? Asnjë. Edhe ajo kishte mirat e veta dhe kjo ka të mirat e veta. Për shembull keni dërguar telegram, letra në po, po, pa tjetër. Vetëm telegram. Me adresa, me... Ke dërguar shumë. Kur vinte po seri ne... Pa tjetër, po zgjo. Duhojshim frita. Dua të them këte që jeta ishte më e sigurt. Më e sigurt. Ishte pa merak. Pa, kurse tani, ke shumë merak. Qa nuk ndohë. Po ndodhin gjëra që shumë. E prandaj, e para është që ishte jeta e sigurt, ndofa me fukara lek, nuk po them. Pa, jo, e, ka qenë, e, jo, ne kam po, tek pjesa në po, lidhje me marrëdhënie shoqërore, se kanë qenë marrëdhënie shumë të ngushta, shumë.